Fluksi i lartë automjetesh regjistroi ditën e sotme në pikën e kalimit kufitar të Moriçanit. Lëvizjet më të larta kryesisht ishin në dalje të territorit shqiptar. Festa 1 Maj duket si ishte zgjedhur nga shumë qytetarë të kalohet në Bregdetin Malit të Zi, por ajo çka i shqetëson udhëtarët janë pritjet për të kaluar kufirin. Tash ne çe rekordet. 20 minuta, 0 për çfarë? Se kena fëmijë të martuar më ne. Vallai kemi 3 çerekorsh. Situata është e padurueshme se është për herë që kalojmë kjo punë është nuk marrin masa, i lejnë njerëzit tu. Rrezik e bën kastile se s'duan që të hedhin naftë me të lirë, prandaj se gjysma pranë janë. Për çep. Budva. Çfarë? Punë sekondash. Ku po shkoni? Po dalim mirë për një ndërrim ditët. Sipas autoriteteve, pranë kësaj pike kalimit në 24 orët e fundit kanë hyrë dhe dalë 7.776 udhëtar, ku 4.758 në dalje dhe 3.018 në hyrje, ndërsa regjistrohen që kanë lëvizur me 3.000 automjete. Për shkak të evitimit të pritjeve të gjata, në pikën e kalimit kufitar të Moriçanit po punoi me 5 sportele, 2 në hyrje dhe 3 në dalje, gjithashtu edhe me procedura të përshpejtuara.